Në këtë dunja ka mashtrime, ka gënjeshtar, ka njerëz të ligë, ka mashtrues, ka hipokrit, ka njerëz që nuk dojnë, tentojnë me të bëu keq. Çfarë do bësh karshi këtij realitetit? Do të vajtosh, të tosh një mirime, të kërkosh një jetë utopike ku s'ka njerëz të ligë të këqij, në dunja nuk është ajo. Mi sipërfaqe tokës nuk është ajo, është dikun tjetër. Andaj kuptoj jetën kështu. Jeta është e tillë që i bën mirë njerëzve, nuk ta kthej me të mirë. Kuptoj kështu dhe vazhdo me bë mirë. Nëse mos mirënjohja e njerëzve të kthen në koprac që nuk jep, të kthen në të mbyllur që nuk ndihmon, e ka humbur betejën. Është dash me njoh jetën se ndihmon e nuk ta di njerëz. Sprish punë, vazhdojmë tutje. Qëllimi nuk është njeriu. Qëllimi nuk është fama, qëllimi është Allahu Azza wa Jall. Natyra e jetës është e tillë.